Përshëndetje, miqtemi të dashur të emisionit të pasdites, dita me ne, mirë se po takohemi edhe sot, pra bashkë po e nisim javën, duke shpresuar që do t'ju kem pranë ekranit të DTV-s. Njëkohësisht mund t'ju bëj thirrje që t'na bëni follow edhe përmes rrjeteve tona sociale, në Facebook mundeni me na gjetë me DTV Media dhe në YouTube DTV Official. Një falendërim shumë i veçantë për gjithë juve, ne kemi pasur një fundjavë të stërgjatur, në fakt, për shkak të festës së Fitr Bajramit dhe uroj që secili prej juve keni kalu që është më smirti. Unë ju falenderoj shumë që gjithmonë jeni me neve dhe një falenderim shumë i veçantë shkon edhe për ata të cilët e përkrajnë realizimin e emisionit. E falenderojmë shumë kompaninë shqiptare në Gjermani, Aidini Shpedicion Logistik, me bazë në Hertani, i cili është edhe njëkohësisht sponsori kryesor i këtij emisioni. Një falenderim shumë i veçantë shkon edhe për qendrën ACI, që ndodhet në fushë Kosovë dhe njëkohësisht mundson ngushtimin e stomakut, por edhe intervenime të tjera estetike. Mjafton që të shkoni në qendrën ACI dhe më pas ata ju drejtojnë tek mjek më të mirë të Stambollit. Një tjetër falënderim shkon për Berisha Group, një studio kaq e bukur edhe me ngjyra kaq pozitive që ju i keni sidomos gjatë stinës së bukur të pranverës. I dedikohet falënderimi Berisha Group, kompleksi banesor që si gjithmonë po bën ndërtime me cilësi të lartë, cilësisë së lartë dhe në fokus i kanë hapësirat e gjelbra. Këto mobilje të bukura dhe të rehatshme që ju i sheni, edhe mundeni me i pasë edhe në shtëpitë juaja, janë fal mobileri Solos. Dhe një falënderim shumë i veçantë shkon edhe për mobilerin Doni, në të cilën tash e shumë vite kemi edhe mike të shtëpisë tonë mediatike. Sot do të flasim me një person të cilin unë kam shumë për zemër, kemi bashkëpunu bashkë dhe në fakt sa herë kemi tematika tilla është i gatshëm që të kontribuojë në emisionet tona. E kam fjalën për të nderuarin Alfred Sako. Do të ndalemi, normalisht do kemi lidhje direkte për shkak të pamundësisë që ta kemi në studio zotrin Caku. Do të ndalemi tek një fenomen i çuditshëm që e ka pushtuar mediat e botës. Po flasim për 18 prillin, errësira që mbuloi Stambollin. Mundemi me pas edhe një video ku e kemi bë gati, edhe mundemi me pa me pamje se në pak minuta si e mbuloi errësira gjithë qytetin e Stambollit dhe kjo errësirë e mbajti për 5 minuta. Menjëherë teoritë të ndryshme fillun edhe duke thënë gjithçka. Po, a ka lidhje me tërmetin që ndodhi para disa muajsh në Turqi? Çfarë na pret pas kësaj errësire? Këto dhe shumë të tjera, normalisht që nuk ka se kush me i shpjegu më mirë se sa zotri Alfred Sako. Po ulëm, po reatuam, Alfredin duke të kam lidhje direkte. Alfred, përshëndetje. Përshëndetje, Nora, kënaqësi që rilidhemi prapë bashkë pas një mungese kaq të gjatë, si që thate dhe juve. Po na mungon shumë, po e rëndësishme është që e kemi një miqësi shumë të mirë dhe i keni dyert hapur kurdo që të vini këtu, po e di që edhe kurdo që jam në Tiranë, jam afër jush. Kështu që faleminderit që po kontribon edhe kësaj here për neve. Faleminderit juve për ftesën. Po të shon nga studio, në fakt, besoj që për mes para lajmërimeve, para se të futemi në tema, sepse tash kemi mi pa edhe tema që kemi i diskutu në dyherë një aft me sa e pash, po fillon diçka e re, apo po vazhdon ajo që ka fillu? Po, ajo që filluam me juve, do të vazhdojmë të paktën deri nga shtatori, pasaj nga shtatori të shikojmë se cili mund të jetë projekti. Pa tjetër që punit, urojmë shumë suksese. Unë të vazhdojmë kanalin tim okult me Alfred Sakon, ose dyherë në javë, ose mund të vazhdojmë përsëri të me televizionin tuaj, si tjetë, si të paraqitë edhe tamët. Pa tjetër që po të urojmë shumë suksese dhe me menzi presi me ndëgju ato që ka kemi na i tregu, se gjithmona intrigran fakte dhe na tregan pak ma shumë se qka ka, qka po ndodhë në bot, duhet me i hapë pak sytë edhe me na tregu në fakt, po ndalimi të 18 prilli, diçka që na shqetësoj, po thuaj se të gjithve, qëfar ishte ajo? Po, ju e thatë pak, edhe ndoshta aty në ekran për jepni dhe ato pamjet, për tisa minuta u erësua dita në Stambol, të mirë filluan të qanin nga ky erësim i papritur, ishin paga shumë si kohët apokaliptike, si kur do ndoshte përsërit përmbytja e madhe për banorët që kanë shkruar ato mendimet e tyre, kanë hedhur video në statuset e tyre në rrjetet sociale. Shumë miq të miq që ndodhet në Stamboll
më kërkuan mua mendim, ça mendonja dhe si mund t'i këshillonja ata për të qëndruar apo për të larguar nëse mund të ndoste në një gjë në Stambol, unë me ato dje modeste që kam në këto ngjarje të më dha, sigurisht, jam dhenë mendimin tim se që mund të fi ndodhë. Trashësia e rreve mendohet që ka qenë rreth 7 km, një trashësi shumë e madhe dhe e shtrirë për rreth 100 km për disa minuta, derisa dielli u shfaqë përsëri. Unë mendoj që vazhdonë paralajmërimi për Turqinë, këto rrit mund t'jenë artificiale, ashtu si dhe tërmeti që unë mendoj që ka qenë artificial, si që e kam shprehur dhe në vendet të tjera. Në përmjet programit HARP, tashmë fenomenet të këtila mund të bëhen të zakonshme, që ne na duken të jashtë zakonshme. Stambolli është kërthiza e botës. Më kujtohet njerë kur Napoloni, i cili prishi paqen në vitin 1807-1811, ka pasur një aleancë midis Napoleonit dhe Rusisë, Aleksandrit të parë, që ishte perandori Rusisë, dhe kur u prish marveshja midis tyre, Josefina, grua që kontrolon të Napoleonin për logarit të grupeve okulte, cilët ja këshen dhe ande për grua, deri në vitin 1810, mos ga boj, ka që një martuar me te. Kur e pyeti pse po prishesh me Aleksandrin, a i tha, më ka kërkuar Stambolin. A i tha, kjo i tha, po mirë tha, shqytoj njërë si mundësi. Tha, ti po më thua ta, ti apë qeshtat e botës, unë cari tha, kur Rusia tha, nuk ka për ta marrë në Stambolin. Sa erë që ta ketë endër, tha, ne Evropianë do t'ja presim këtë endër. Ta shi pëse e ta shkëti histori. E tregova sepse Turqia, e cila është një vend aleat, do me dhe në antari NATO-s, dhe kontributorit dytë në Mosgaboj në NATO pas shteteve të bashkuara, me ushtëri dhe me kontribute e tjera. Dhe Erdogani ka paraqitur lëkundje në raport me dy poshtet e politikës botërore që janë realizuar kohët e fundit pas sulmit të Rusisë në Ukrainë dhe mbas prishjes paqes së prishtë mes Rusisë dhe blokut perëndimor, sidomos me aleancën e NATO-s, prishje e tila ka filluar kush në vitin 2007-2008, po sidomos mbas vitit 2014 kur u pushtua Krimea dhe mbas luftës së Gjeorgjisë, këto raporte janë përshkallëzuar duke u prishur deri sa ka arritur në një luftë të nxehtë që është sot lufta në Ukrainë, ku në fakt lufton Rusia pak a shumë me gjithë perëndimin, pasi perëndimi merr pjesë aty me forca stërvitjes që stërvitin trupat e Ukrainës, me shërbimet inteligjente të ushtrisë që kanë NATO-ja, me kontributën në armatime dhe ndoshta nuk kemi gabim në qofë se temi që po lufton Rusia me gjithë blokun përëndimor. Dhe në të pozicionim, një diskyre dy akseve, ku Rusia ka luar një aleancë të dukshme me Kinën, një gjysëm aleancë me Indinë, aleancë ekonomike në BRICS, me vendet të tjera tradicion me Iranin, i cili ka qenë një armik i perëndimit këtë dekadën e fundit të paktën, dhe ose mbas përmbysjes së shahut, kjo armiqësi është thelluar midis Iranit dhe perëndimit, dhe nga ana tjetër, në mënyrë të papritur vende aleate të fuqishme të perëndimit dhe Shteteve të Bashkuara, si Arabia Saudite, janë pozicionuar në kjo aleancë, ku bën pjesë sigurisht dhe Korea e Veriut, e cila është një vend jo me shumë potenciale dhe resurset më dhe ekonomike, por është një vend të pushishme nuklear, i cili në gjithë politikën poshtërore mund të shkroj një ndikim me politikat e veta, pasi dihet që ka të stata ose lëshusa
në rrezet të gjatë të veprimit që mund të arrinë dhe Evropën, përveç vendeve armike ose aleate të perëndimit në rajon si që Japonia dhe Korea e Jugut dhe Australia, pak më në jug, dhe janë futur në këtë aleancë ekonomike që quhet BRICS, janë futur dhe Afrika e Jugut, është futur dhe Argentina, dhe Brazili, dhe ka disa vendet të tjera të cilat kanë aspiruar për të hyrë në këtë aleancë, e cila po lëkund të supremaktinë e monedës të më të besushme që ka qenë në bashkë të dytë botërore, ishte dolari, po dhe euroja njëkohësisht, për vendet që shesin të këtoj natë në lindjën e mesme, kam pritur marveqet e viti 72-73, që janë marveqet smithsoniane, si pas cilave çdo tregtim që ata do bënin në karburante, do të bëheshe vetëm dolarë, çka riste puqin e dolarit për ata që kuptojnë ekonomi. Në këtë pozicionim, largimi Turqisë, për shkak të pozicionit të vetë strategjisë, si që tha, Stambolli është qendra e botës, do të prishte shumë ekuilibrat në favor të këtij lidhje ekonomike, por ushtarake, distri, që sa po e thash, që synon të thyej fuqinë e pa diskutuar me të perëndimit në ngjarjet botërore që kaluat, sidomos Shtetet Bashkuara, superfuqia e vetme në botë mbas viteve 90 deri në ditët e sotme. Po çako është, më fal që ndërpres, është ndonjë paralajmërim kjo specifikisht për Turqinë, diçka e tillë për shkak që Turqia në fakt është një shtet që ndon lindjen nga perëndimi, është pothuajse në mes. Po, deti Marmarash ai që ndan azin e vogël me perëndimin me Evropën, e cila vjen deri në qytetin e Stambollit, dhe për shkak të politikave me dy karige që ka luajtur Erdogani gjithë të kohë, duke dërguar drona në luftarak Bayraktar në Ukrainë kundër Rusisë, të cilat i dhan një lloj sigurie veprimeve ushtarake, sepse ishin drona vërtet shumë suksesshëm. Dhe nga ana tjetër, Erdogani ka negociuar për transportin e grurit të Ukrainës me Rusinë dhe ka lejuar që gruri Ukrainës të kalojë në vendet me të cilat Ukraina ka pasur negociata. Dhe është përpjekur të realizojë një paqe midis Ukrainës të loste rolin e negociatorit qysh në ditët e para, gjë e cila nuk aprovohet që nga perëndimi, sepse Amerika nuk do të bjerë nga statusi negociatorit kryesor në ngjarjeve kryesore të botës, siç është kjo ngjarja e ndarjes së Ukrainës. Dhe për këtë arsye, arsye e dytë shumë e rëndësishme që ka zëmëruar Shtetet e Bashkuara dhe sionizmin botëror që qeverisë Shtetet e Bashkuara, është fakti që Turqia nuk po aprovonte qitoren e madhe që pori përëndimin me paqe. Kjo e qitoren e madhe? Ishte shkatrimin i tubakoneve të naftës një dhe futja e Norvegjit, e Finlandës dhe Suedisë në NATO, kërkesat e tyre dhe pranimi NATO-s për të futur, me por Turqia është bërë pengesë, ka pranuar Finlandën dhe nuk pranon Suedinë, si që dimë, dhe ka deklaruar që në bas të gjerëve, që të tilat e ndatën 14 maj, ne do të vendosim se qëfar do të bëhet me Suedinë, nëse do bërë vetën Turqia, apo do të ejtë. Dhe kjo është një pengesë shumë e madhe për perëndimin, bloku i cilës fillon të shkrihet dhe në kufin të e Rusisë, siç është Finlanda. Për Finlandën, Turqia dha aprovim, një pengesë ka qenë dhe Hungaria në fakt, dhe kryeministri saj, Viktor Orban, është një në të njëjtat pozita si Erdogani, duke luajtur pavarësisht se Hungaria në strukturat ekonomike, politike dhe ushtarak të perëndimit, është tashmë është evidentuar si një vend i Bashkimit Evropian. Gjithë pushata që bëri Orban
din e kaluar, ku fitoi, kaplen një fitore, një pushat anti-sorosiane, anti-liberal-demokrate dhe kundër agendave të tyre në vendet ku ata kanë ndikim dhe kanë pushtet, si që janë agendat e gjinisë, ku që një mund të gjithë, nuk e që të taktua nga zotë dhe nga kryu, që e të së në bindim, pra agendat e legjë të përgjave, dhe agendat të tjera, si që janë e utanavia, Orbani u ka dalë kundër këtyre agendave, dhe është dhe e të një kembër në Rusi dhe me një kembër në Perëndim, dhe kjo e që tonë shumë Perëndimin, por që do mos pozicionin strategjik që ka Turqia, e tila kontrolon një pjesë të madhe të detit me dhesti dhe mbushticat, të cilat njërin në detit me zi këndore të flota me madhe rustisë, trektare dhe ushtarake, e që tonë shumë Perëndimin dhe presidenti, vetë presidenti Joe Biden, disa ditë para tërmetit, i cili mos gaboj ndodhin fillim të marsit, me 6 marsam. 6 shkurt. 6 shkurt 2023. 6 shkurt, po. 7 mars, po. 6 shkurt apo mars? Shkurt. Shkurt, shkurt. 6 shkurt. Biden bëri një deklarat të pazakonshme për një president Amerikan. Po, ma dja i ka thonë, më falë që ndërpresë, nëse po flasim për deklaratën e Biden në mënyrën kur ka thonë që Turqia do të paguaj shtrejnë këtë? Po, po. A i ka thënë unë do ule me Erdoganin të bisedoj dhe që a i të largohet nga këto pozicionet dualiste që ka deri më sot. Kjo ishte fjala, ideja fjales e Bidenit, por a i nuk priti dhe e bëri kërcënimin dhe tha Turqia dhe Erdoganit do paguajnë shtrengt për këtë që kam bërë deri më sot. Dhe kjo deklarat është bërë në datën 28 janar në Mosgaboj, dhe në datën një shkurt, 5-6 ditë para se të ndodhë të tërmeti, gjithë ambasadat kryesore të Perëndimit janë mbyllur në Ankara dhe personeli tyre është larguar, ose është kufizuar, ose është larguar totalisht nga Ankaraja, duke të reguar që këta e kam ditur që do të ndodhë një tërmeti. Dhe kjo është arsyeja kryesore të unë këmë vullë që për shkak të cekësisë vogël të tërmetit, se tërmetet që janë rreth 10 km nga si përfaqja e tokës janë tërmete artificial, ku se tërmetet që ndodhin në thellësi 60-70 km janë tërmete zakon kryesisht natural. Park të që është një gjendje të realizohet tërmetet artificial dhe kjo bëhet në një mënyrë shumë të letë në përmjet apit mund të gjendje ku shpalloj rezerva që janë në thellësi të caktuara të tokës, pasi duke lëshuar reze me frekuencat të ndryshme, ata e dim për shumë qarë melodie kryon si me një piano, kur ka heku, kur ka qymyr, kur ka bakër, kur ka kobalt, edhe dëndësin e këtyre materialeve, në përmjet valve sistemitar, mund të përcaktohen me letësi, kur ka naftë, dhe kur në vendet ku shkëmbin të janë të vendosur në mënyrë delikate mbi njëri tjetrin dhe janë shtresat të ndryshme, si në vendet ku ndodhen plakat dhe dihen plakat nga ana gjeologjike se ku janë, ata në përmjet goditjes me frekuenca të lafat të sistemit të ARF, bëjnë sërmimin e vendeve ku plakat janë mbështetur, sërmimin e shkëmbinve, dhe ndosë fenomeni të tërmetit pasi këto bazat e mbështetit prishen e shkatrohen. Po, me harp, me sa kam dëgju, harp, falë që ndërpes, me harp mundësuhet edhe tsunami, krimi tsunamit. Po, po, modifikimi motit është që më 96 në është realizuar, ka pasur projekte që në vitet 50 që kam filluar për të studuar ndryshimin e motit, për të kryuar shira aty ku është nevojshme për të shkaktuar të papësirë, për të shpërndarë rrit aty ku është nevojshme, për shumë qopë se një vend ka përmbytje të mëdha nga lagështirat që vazhdojnë për një kohë të gjatë, janë në gjendje të i përapin në rritë, edhe e kundër të aty ku ka papësirë, në qopë se ky sistem do përdoret për qëllimet mira, mund të kryojnë lagështirë dhe shi që të ndodhin në... Po, pra Cako, nëse... Harpi mundet me u përdore edhe për qëllimet të mira, me sa kuptoj, apo jo?
Pa tjetër, a në Mirë fillim po, të shkruar... na po mbesim te kjo pjesa e rësirës edhe te gjithçka që po ndodhë mbi botën, në fakt. Nëse harpi po përdoret për qëllime të këqija, ka diçka më e fortë se harpi që mundet me u shkatëru një sistem i tillë, mundet njerëzimi me dalë kundër harpit edhe ndoshta me mos më na pasim kontroll harpin eve. Nora, harp ka kryuar dhe Kina, në dienin time. Dhe në përmjet harpit të Kinës, pas tërmeti që ndodhi në Turqi, po? Si ndërtim u thanë ujrat e Venecijat nga Kinezët. Dhe ata i paralajmëruan Amerikanët që të mos bëjnë dhe njerë goditje të këtila të përshkaktuar dëme të mëdha ose dëme në masë. Dhe unë e di që pas goditjes dhe tharjes kanaleve të Venecijat, këta të rënd dakord që mos përdorin me këto lloj armësh për të kërcënuar njëri tjetrin, Amerika dhe Kinezët. Por tashi kemi parë një tërheqje të Erdoganit nga agendat e aprimit me lindjen, mbas goditjes me tërmetin, dhe Erdogani ndihet shumë i trembur dhe i kërcënuar, dhe i pasigurt se ka frikë se zgjedhjet krahuit politik do t'u mbasë në datën 14 maj, për shkak se shumë votues e kuptojnë që kjo goditje ka ardhur nga Perëndimi dhe të kërcënuar dhe të trembur mund të kërkojnë që largimin e Erdoganit, që Turqia të vazhdojë politikat e saj të para kundër lidhjes me Rusinë dhe të kërcënim mund t'ia hedhën Kina tash, nuk dihet se çka ka ndodhur. Duke i shpënë ato rrethë e kopshme të frikshme të parajnë. Po. 5-6 ditëve, datën 18, dhe mund të jetë një paralajmërim përsëri për Erdoganin. Gjithashtu dihet që në datën 14 tetor do të ketë një eklips të madh të diellit, i cili astrologët mendojnë që do të sjellë një përkeqësim të shëndetit të Erdoganit, të presidentit, dhe do të shkaktoj probleme për shëndetin e tij. Tashi këto shpjegime më shumë për këtë ngjarje që ka ndodhur në Stamboll mund t'i japin dhe astrologët, po dhe ne që merremi me konspiracion që e njohim, që amator ndoshta astrologjinë, por që njohim edhe armët si që janë harpi dhe njohim dhe tendencat e politikës dhe kërcënimet që palët i bëjnë me teknologjinë avancuar që sot zotërojnë njëra tjetrës. Po, pra nëse kemi kërcënime të tilla, zotri Cako, i bjen që populli kudo në botë është duke jetuar aktualisht në një luft pa e kuptuar që jemi duke jetuar në një luft. Po, pa tjetër, njerëzit jo të gjithë e kuptojnë se në çfarë situata të vështira Ka yrë bota. Ne kemi 2 vjetë për para që kemi folur bashkët për gjatë një vitë a 2 vjetësh dhe kemi deklaruar që dhe në vitin 2030-sh agenda 2030 e cila do t'i përkeqësoj ndoshta dhe në vitin 2033 do ndihem pasojat e rënda të cilat kanë si qëllim kryesor depopullimin. Ky është qëllimi kryesor. Mikroqipimi dhe krijimi në fillim i njerëzve me mikroqip, ata që e skyboard, në tru, ku inteligenca fizike naturale njeriut do të ketë të bashkëngjitur inteligencën artificiale, dhe pasaj kalimin në përdorimin në shumë fusha të robotëve dhe të shkencës së robotikës, ku shumë punë të njeriut do të merren nga robotët dhe njerëzit do të dalin të padobishëm dhe dihet që sa herë që ka një avancim ose një revolucion industrial,
elita të organizojnë një luftë për të shfarosur gjithë ata që mund të ngelen të papunë, të rinimë. Po, këto ai kemi diskutuar shumë herë, në fakt është shumë e vërtetë dhe po jetojmë këto ditë fatkeqësisht pa e kuptuar, por nëse këto shtete po vazhdojnë me i kundërshtu politikat e komitetit të 300-ve, do të thotë që të gjitha këto shtete janë të rrezikuara nga tërmetët që shkaktohen nga sistemi harp. Dëgjo, ata s'mund t'ja bëjnë Rusisë këtë për shembull, as Kinës, sepse ato kanë armë nukleare, kupton? Dhe fillon luftë. Për krasit e lindjes, pra, kush e përkroa lindjen ose këto mundet me i shkaktu. Për shembull, na i kemi në falë që mundemi me diskutu pak e për pjesën e Serbisë. Na i kemi Serbinë që ka qenë kogja neutrale dhe nuk është që ja ka ndalë sankcionet Rusisë, por nuk është që është prek shumë gjatë kësaj periudhe, po vjen diçka edhe për këtë shtet? Shiko, të thashe që ka një marveshje mes Kinës dhe shtetet bashkuara në basë si ndodhe kjo dhe në basë atyre balonave që i dërguan njeri tjetrit mes pionash, janë deklaruar që nuk do t'i përdorin këto armë dhe nuk do dërgojnë me balona ke njëra tjetrat, se dhe Amerikanë që dërguan një balon kines dhe me njerë basë i rëzuan atë balonin kines, për të cilën Kina e pranoj që ishte i saj dhe kërkoj falje, dhe deklaroj që ishte një balon për studime shkencore, meteorologjike, dhe nuk mendoj që tashi palët mund të godasin kanë lënë që shtetet duhet zgjedhin me vullnet lirë se nga do shkojnë dhe çfarë do bëjnë, dhe askush nuk mund të ndërhyjë të përdorë armë të tilla si harpi për të detyruar politikanët e vendeve të ndryshme që të ndjenë të kërcënuar dhe të marrin vendime si rezultati këtyre kërcënimeve në pozicion të tillë, për shembull, vendosë Erdoğani, i cili mbas tërmetit nuk udhëzoi të thoshte asnjë fjalë, me përjashtim të ministrit të brendshëm që bëri para tërmetit në datën 4, mos gaboj, ka bërë një deklaratë dhe ka thënë që kundër Shteteve të Bashkuara dhe kundër ambasadorit të Shteteve të Bashkuara në... Po, kurse me gjithçka që po ndodh në botë, që nga viti 2023 që kemi hyrë, ka pas shumë dinamika në fakt në gjithë botën, me këto politika që po zhvillohen nga prodhimi i konfliktit Rusi-Ukrainë. Ka diçka lidhje dhe arrestimi i Donald Trump, ish presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sa i përkrejt gjithë këti kaosi që po ndodhemi për momentin? Gjo, ne e kemi përmendur paka shumë që dhe lufta për të rëzuar Donald Trumpin ishte luft për jetë ose për teke për liberal demokratët, agendave që tash, leftiste, sorosiane, dhe ata përdorën të gjitha mënyrat duke përdorur dhe vjedhjen e votave në përmjet teknologjisë, ta që e dim gjithë që Trump ka fituar, po Biden ishë një president i zgjedhur me vota të vjedhura, Shtetet e Bashkuara i përdorën këto metoda të trukimit të rezultatit të zgjedhjeve në vende të ndryshme, ku ata kishin armiq, siç ishte Ukraina, siç janë edhe vende të tjera, ku ata kanë ndryrë në rezultatin e zgjedhjeve dhe duke e përdorur këto metodë në vende të tjera. Dhe sa herë që dilte ky sekret me kalimin e kohës që Shtetet e Bashkuara kishin marrë pjesë në trukimin e rezultatit të zgjedhjeve, këta deklaroheshin në deklarata zyrtare që këto kanë qenë interes të sigurisë të Shteteve të Bashkuara dhe priteshe që një ditë kjo që u bënin të tjerëve do fillonin ta bënin dhe në vendin e tyre dhe Shtetet e Bashkuara e bën në këto zgjedhje këtë gjë duke sillë në fuqi këtë agendën liberal-demokrate dhe duke luftuar me gjitha mënyra dhe me gjitha mjetet kundër kësaj aleancës Putin-Trump, aleancës të hetur, dhe ndikimit të politikave Trumpiste në qetësimin e politikave botërore duke ulur Kim Jong-un e Korez Periut, i cili është një politikan shumë agresiv në linjen e larme, duke ullu në tavolin, duke qetsuar, duke lërguar nga ato politikat armatimit për të mod, duke qetsuar Rusin, duke u përpjekur të mbante Ukrajinën larkë NATO-s, dhe duke mos i dhënë asnjëherë Ukrajinës garanci që ajo do të mbrohej nga NATO-ja, dhe duke e mbajtur Rusin
në qetësi dhe në qofse Trump do të kishte fituar edhe një herë zgjedhjet, sigurisht që agendat liberale pas 4 vjetës, do menën të tjera të qeverisës Trumpit një mandat të dytë, do të ishin dopsuar shumë dhe agenda 2030 do të kishte shumë vështirë që të zbatohet. Me gjitha të ne kemi thënë që mund të jenë edhe të gjithë bashkë dhe të gjithë janë aktorë që lozin atë pjesën e tyre, mund të jetë dhe Putini bashkë me këta dhe Trumpi bashkë me këta, po kjo do të ishte do më të skenari mi kesh në qo se këta do të ishin të gjithë bashkë dhe ne do të na qonin drejt të populimit dhe drejt mikroqipimit, drejt krizave të urisë që janë mjetet për realizimin e të populimit në përmjet vrasjes me vakcina të Covidit nga pandemia që e kemi shpjeguar shumë herë në emisionin e fundit. Cako, po më tregon pak kjo errësira që e mbuloi Istanbulin me 18 prill për 5 minuta. I para prin edhe një tërmeti të madhë, ka gjasa që Istanbulit të preket nga një tërmet shumë ai madhë se sa ai që ishte në Turqin e 6 shkurti 2023? Po, një paralajmërim, më ndoj që ja kam dhenë, se cili është paralajmërimi, atë do ta ti duhet atë din vetëm palët, se është një diçka, një mesazh i niveleve shumë të larta, po edhe në tërmetin e shkurtit jam parë disa ngjarje të pazakonshme si ato dritat e fuqishme të cilat janë të pazakonshme kur shkaktohen tërmetet para se ndodhet tërmeti, një minuta apo dy minuta që janë kapur nga kamerat e ndryshme. Edhe kjo është një shenjë e pazakonshme, apokaliptike, që qyteti ndoshta më të madh në botë, nuk e di sa është 27 milion, sa ka vajtur një përbindës, që në qoftë se do të ndodhte atje një tërmet i fuqishëm, do të shkaktonte një katastrofë të madhe të apokaliptike, domethënë në qoftë. Këto drita çuditshme në fakt thuhet që janë parë edhe në dorës. Është e vërtetë kjo? Po, është e vërtet. Unë i kam parë vetë me sytë e mi, duke që në lajtë gjatë kohës të tërmetit. I ke pa vetë? Po. Qka ka prapa këtyre dritave? Kush është ka këtën ato drita? Është përsëri sistemi harë, po është në një sistem tjetër? Qka është ajo? Po, mendoj që janë rezet e sistemit harë që godasin në plakat që i thërmojnë, janë reze do më dhe me frekuencat të larta të fuqishme të cilat ndryqojnë. Okay. Por edhe mba kometit shlirohet një gaz son nga nën toka, argon, mos gaboj, që ndizet, por kjo lloj ndryqimi ndos mbas tërmetit, do më dhe në shi natyrshme. Kurse para tërmetit, është i pa natyrshme të, sepse pa ndodhur godisja, nuk del argoni. Kupton? Këto ka ndodhur tërmetet para goditjes. Para goditjes. Ka këto ndryqime, ka ndodhur para goditjes. Po, t'jemi qartë... Para që të ndihjit e tërmetet. Të jemi pak të qartë për ata të cilët kanë më dyshje se ca ko thot që nuk ekzistojnë tërmetet naturale. Pra ju, jeni të mbindur që ekzistojnë dy lloj tërmetesh. Ata që shkaktohen nga vetë natyra, edhe këto tërmetet të cilat i shkaktohen dora e njeriu dhe prapavia e saj. Apo jo? Vetë ata i kam deklaruar, unë kam parë shumë video që njerëz të rëndësishëm të këtyre kontrollorëve të Komitetit Zreqin dhe kam dalë dhe kam deklaruar që ne në përmjet muzikës që kryojnë valet me frekuencat të ndryshme, ne kuptojmë se qarë kanë celësi dhe kanë treguar dhe mënyrën se si e realizojnë me sistemin artë dhe kanë thënë që kjo është një gjëja zakonisht e letë për të shkaktuar një tërmet. Nuk është fare e vështirë. Njerëzit e diun që do thonë, këto i kryon Zoti, i kryon Allahu, i kryon Jezu Krishti, i kryon për diun, po në fakt këto mund t'jen dhe ashtu, po janë dhe kështu. Po, pra, kurse studimet astrologjike rreth errësirës në Istanbul, deri më tani, qka i ke për cilë ti dhe qka ke studiu ti personalisht, qka keni arë në konkludim? Ashtë një paralajmërim për politikat e Erdoani, por nuk e di se kush mund ta ketë shkaktuar, lindja apo perëndimi, se shikoj që Erdoani mbas tërmetit ka heshtur dhe nuk po mban në kontakte me lindjen, me Putinin, me Kinën. Po është përshënguar thjesht në armatosjen e ushtrisë turke, po përpiqet të bëjë
aeroplandasin së fundit për të futur Turqinë në 20 vendet më të fuqishme ushtarak. Po, pra jemi në një kaos që nuk e di mende se si do të përfundoj gjithë kjo, me qenë se ju ka ku që na keni paralajmëru, që nga viti 2022 dhe keni thonë që viti 2022 dhe 2023 do të paraprihet nga katastrofat të ndryshme natyrore. Natyrore po e quim, për shkak që në media po shfaqen si tërmete, po shfaqen si vërshime, zjarre kudo. Këto i kemi përjetu në këto dy vitet e fundit, fatkecësht, dhe po vazhdojmë të përjetojmë. Por për fund, krejt cakon, kom pa që edhe tërmeti 2019, në fakt, në Shqipëri ju keni disa teorisa i përket kësaj. Pse pikërisht, në qëfar pikpytje ka qenë Shqipëria në atë ko që është desht me u godit me një tërmet që ka 10 metra thellësi, 10 kilometra në fakt? Po, shiko, Nora, në thellësi të tokës, rreth 10 kilometra poshtë, ekzistojnë tunele të cilat lidhin në gjithë sipërfaqen e tokës që ne njohim. Dhe pra, këto tunele, vetëm pak të jemi në bisedë, këto tunele i lidhin shtetet me zveti, apo jo? Po, të gjitha shtetet. Okay. Nga Afrika në lindjen e mesme, në Azi, në Evropë, kalojnë oqeanin Atlantik dhe lidhen me Shtetet e Bashkuara dhe me Anglinë më përpara, nga Evropa në Angli. Dhe në përmjet këtyre tuneleve, bëhet trafiku më fitimprurës që ndosë, që trafiku i fëmijëve. Unë bazin rreth 8 milion fëmijë në vit, të cilët përdoren për sakrifica, për të hyrë në kontakt elita botërore me qenje me entitetet të tjera për të marë prej tyre informacione mbi të ardhmen, sepse janë qenje të cilat janë në gjendje të shikojnë të ardhmen, si që janë demonët, dhe ose xhinët që quhen muslimanët, dhe hyjnë në komunikim me ta në përmjet disa ritualeve të taktuara që vinë që nga lartësia dhe që ata i njojnë. E dyta i përdorin për adrenokrom, duke e përdorur adrenokromën, e cila është një loj materiali që çlirohet nga gjendra hipofizës gjatë kohës kur fëmijët tmerohen dhe torturohen, dhe adrenokroma është shumë e kushtueshme. Një litër adrenokrom, e cila kondensohet dhe kthehet në lëng, një litër adrenokrom ka kushtuar 1 miliard euro. Pra është një drogë jashtëzakonisht e shtrenjtë, të cilët e përdorin njerës shumë të pasur, ku përshien biznesmen të fuqishëm, antarë të komitetit 300, politikanë të shuar në botë të cilët kanë mundësi financiare të përdorin, aktorë të Hollywoodit, sportistë të cilët kanë dalë në pension, në përmjet cilët duke përdorur adrenokromin kërkojnë të ruajnë linjën e tyre. Këte shoqërojnë edhe me marjen e paketave të ndryshme të ekurit, sepse ju krijon një zhbalancim në nivelin e ekurit në gjakë, që ka ju sjellë shqetësime në lidhje me hemoglobinën për të mbushur me oksigen, e kompensojnë me paketa e ekurit që marrin. Dhe këto tunele, Trumpi, si pas kjo është një teori e QAnonit, që pa vërtetuar është një teori konspiracioni, Trumpi ngriti një grup special dhe shlirovi shumë nga tunele në Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara janë të mbushura me tunele poshtë, pa fund. Tunelet mund të hapen me një shpejtësi shumë të madhe, mund të hapen me kilometra të tëra brenda një dite me makineri shumë moderne, nga të dy krahat, edhe shpejtësia hapjes tyre shumë e shpejt. Dhe ky pedofili Jeffrey Epstein ka pasur shumë tunele poshtë asaj fermës së tij, pronës së tij, që kishte, dhe Trumpi i goditi këto tunele, përveç se shlirovi shumë fëmijë të cilët mbaheshin peng në për tunelet, të mbyllur në për kafaza e hekuri, si kapsh fëmijët, i shlirovi një pjesë të madhe të tyre, sidomos Shtetet e Bashkuara, dhe një pjesë tjetër të tuneleve i shkatrovi dhe i goditi dhe i rëzovi, dhe një nga to për shembull ishte edhe në kryeqytetin e Libanit, ku ndodhi shpërthimi i madh pranë portit,
i cili ishte një shpërtim për të goditur dhe për të rrëzuar tunelet të cilat ishin një pik shumë e rëndësishme aty që bëgjët qarkullimi dhe lëvizja e kontrabandës së fëmijëve, si pas të teorive gjithmonë, dhe një rrugë kalon gjatë gjithë bregdetit në Greqia nga Moreja, kalon për gjatë Adriatikut, kalon në Kroaci dhe shkon drejt Austrisë dhe Gjermanisë, duke për transportin e fëmijëve, dhe ky ekip i Trumpit, i cili kishte një buxhet 800 milion dollar në vit, duket ky ekip me paga dhe me punën që bënte, mendohet që mund të ketë goditur këto tunelet për t'i rrëzuar që t'u prishte komunikimin. Dhe një goditje tjetër e ka dhënë dhe në Kroaci, dhe Kroacia pak kohë mbas tërmetit që ndodhi këtu në Shqipëri, pra mbas goditjes që ndodhi këtu, ka ndodhur dhe në Kroaci dhe është ndjerë në shumë rajone të Kroacis dhe ka qenë gati me të njëjtin intensitet si tërmeti që ndodhi në Shqipëri dhe 6.5-7 balë. Dhe ka pasur edhe rrëzime të tuneleve në vendet të tjera të botës gjatë kohës që Trump ishte president. Po, në fakt, sot fsheta ka e sa shumë të zbulohen pikrish në emisionin tonë Okult, një emër që ja vlen me pa të gjithë, në fakt, sidomos të fillu prej emrit dhe më pas prej krit asaj përmbajtjes, çka kemi na treguti, me menzis po presi me i pa dhe temat, sepse dhe tema për tërmetin është shumë i gjatë, e nisëm për 15 minuta, apo normalisht biseda me ty nuk përfundon asnjëherë, sidomos kur flasim për të fshetat e kësaj jete, për të fshetat e botës në përgjithësi, edhe qysh funksionon politika dhe gjithçka që ndodh në këtë jetë. Kështu që Cago, unë të falenderoj shumë që gjithmonë kontribon për neve, të uroj shumë suksese me që kuptova që dhe sot do tjetë nisma e kësaj. Ju uroj suksese televizionit tuaj. Unë të uroj shumë shëndet. Të uroj shëndet shumë suksese dhe me menzis pres me të po. Kështu që kalofsh sa më mirë. Faleminderit shumë. Tong, tong. Mishtemi të dashur, si që pa, e tishim në lidhje direkte nga Tirana me Alfred Cakon, ku në shpjegoj pak se që pëndodh me fenomenin e errësirës 18 prillit, prillit në fakt që ndodhe në Stambol për 5 minuta, qyteti Stambolit nga dita u këthyë e tërsish në natë me një errësirë totale, diçka që e ka shokue gjithë botën, dhe teorit normalisht që ka shumë teori që thuhet që do i pret edhe një tërmet më i fortë sa që kanë kalu në Turqi me dy shkurt të viti 2023, që gjithë qka si pas teorive lidhet për politikat botërore që po bohen anë mba në botës. Unë falenderoj shumë Alfred Cakun, unë falenderoj dhe juve që kishit ko me ndoa këtë moment bashkë me neve, edhe me njerë pas bisedës në studio, normalisht ju e dini që është kua për materialet, edhe sot kemi përgatit një material që flet për Valza Zogaj, një këngëtare e cila do na tregoj më shumë rreth projekteve të saj, rreth punës së saj ditore, edhe normalisht që jemi shku në studio në Valza, si kemi pa pak nga afër, se që shpunon Valza. Materialin në vazhdim në sill kolegja jonë Moria Saliu, edhe unë këtu ju përshëndes duke uruar një pazite të këndshme.